Egli pyet përsëri Gjestin, a ke ndjenja për mua? Nga ana tjetër konfliktohet keq me Danjan, je kokra interesazhies. Ç'po ndodh me të? Dy nga banorët më të preferuar këtë edicion të 4 të Big Brother VIP janë Gjesti dhe Egli. Dyshja ka zhvilluar një bisedë interesante në lidhje me ndjenjat e tyre, duke ngritur kështu pikë pyetje rreth ndërsjelljes dhe emocioneve të këtyre dy personazheve. Biseda nisi me Eglin që e pyeti Gjestin, a ke ndjenja për mua? Një pyetje delikate që shpesh shoqërohet me pasiguri dhe pritshmëri. Menjëherë përgjigja e Gjestit që sa ti nuk ka ndjenja të shohej në një situatë tensionuese e cila i la të gjithë të mendonin se çfarë ndjesish, po kalonin ata të dy në atë mjedis të mbyllur, teksa Gjesti tha, ti më ke thënë që jam i papjekur dhe unë dua të ndryshoj, mos të jem më i papjekur, tha ai me vetdije për sjelljen dhe dëshirën për të evoluar me të. Egli pas pyetjes së saj e shtyu Gjestin për të menduar se çfarë ndjesish ka ai, teksa Gjesti tha, ku e di unë se sa kam, po jam i sigurt që ti ke më shumë. Nuk e di nëse do të ndryshoj gjë edhe për kaq pak ditë sa na kanë mbetur. E shtyu Gjesti teksa ai e pyeti gjithashtu Eglin se çfarë ndjesish ka tashmë, teksa Egli e mbylli bisedën duke thënë, unë jam një njeri shumë i mirë, kështu jam dhe me shoqet. Nuk e di nëse ajo ndjenja e bukur dhe fiksuese që kishe me ty ekziston akoma. Pasi kam filluar më shumë të përdor trurin, i tha Egli, e cila duhet pranuar se ishte e keqardhur për përgjigjen e Gjestit. Nga ana tjetër duket se pas kësaj ajo ka pasur një debat tepër të nxehur me Danjan, me të cilën dyshja kishin krijuar një miqësi të mirë, e tani drejt fundit duket se është ndërruar në armiqësi. Dyshja kanë debatuar me tone të larta, teksa Egli tha, ti biseda tona shkoj konsumon me Rozanën, të kam thënë që kur më përdore muhabetet e tua me atë, je kokra interesazhies. Unë i kam thënë të gjithë shtëpisë që rri me Danjan sepse është shumë e të sinqert, por nuk e ke treguar, teksa Danja ju përgjigj. Asnjëherë nuk i kam bërë debatet e tua me dikë tjetër, aq më pak te Rozana. Ti guxon për me diçka që nuk të ul ty, të kam ndjekur për qefin tim me Rozanën, unë të kam mbrojtur disa herë tek ajo ty. Jam e sinqert dhe këtë nuk e vendos ti. U shpreh ndrit e tjera Danja, e cila e mbylli duke thënë se është gënjur me sjelljet e Eglit.